A rrezikon që të rikthehet ideja e ndarjes së Kosovës dhe sa përforcohet kjo ide nisur nga liçeni i Ujmanit, por edhe nga miniera e Trepçes si dy elementët më thelbësor dhe jetik për Kosovën? Plani amerikan për të inkurajuar disa kompani amerikane dhe për të marrë një pëlqim Bashkimit Evropian për standarde të reja të prodhimit të energjisë në Kosovë duke përdorur, mund të themi, fenxhillin, me idenë që të vendosen filtar nga Siemens gjerman për të pasur zero emitim të gaznave, e ka aktualizuar nevojën që ushtria, në Serbia përdor edhe mjetet ushtarake për të shkaktuar jo siguri në atë zonën ku janë 4 komunat me shumicë serbe dhe ku mendohet që është territori në kuadër të territori është edhe liçeni. Padyshim që do të dyshohet që mund të ketë një përpjekje për eskalim status sigurisë në mënyrë që para bisedimeve Trump-Putin të konsiderohet një gjendje e re faktike në zonë, duke thënë se faktikisht e demonstrojnë kontrollin serbët lokal dhe të njihet një lloj drejte serbe, siç është paraparë në një farë forme edhe në marrëveshjen që kemi të bëjmë me asociacionin dhe më pas Serbia përmes strukturave saj, siç është asociacioni në Kosovë, kontrolloi edhe Ujmanin si njëra ndër çështje shumë të rëndësishme të ekonomisë Kosovës, sepse siç e shohim tani jemi në epokën e ekonomisë të energjisë dhe energjia është një industri e jashtëzakonshme dhe në këtë aspekt ne duhet të ndërmarrim të gjitha masat për të integruar të Republikës Kosovës të jetojnë ato komuna për të shputur një herë për gjithmonë nga Beogradi zyrtar, të cilësh duke u mundsuar që të njëjtit të jenë të barabartë me qytetarët e tjerë në gjitha institucionet e Republikës Kosovës dhe kështu për të bindur ata se Kosova është një shtet dhe brenda Kosovës së saj do të punohet vetëm me institucionet e Republikës Kosovës dhe të kenë të gjitha të drejtat. Në të kundërtën, çdo veprim i cili minon mund të them angazhimin e qofshin lokale ndërkombëtare për të garantuar drejta për serbët është mund të themi direkt në shërbim të përpjekjeve të Serbisë për treguar se serbët nuk janë sigurt dhe nuk mund të jenë pjesë e përbashkët e institucionit të Republikës Kosovës dhe të njëjtët duhet të jetë të pavarura me lidhje direkte nga Beogradi. Prandaj veprimet tona politike duhet të jenë të analizuara nga produkte inteligjente posaçërisht të miqve ndërkombëtarë siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në të kundërtën me vedi apo pa vedi do të mundsojmë që Ujmani dhe asetet e tjera të Republikës Kosovës të jenë në kontrollin e serbëve në idenë se këta serbë janë të rrezikuar nga Kosova për shkak të aktiviteteve policore dhe ushtarake që mund të ketë Kosova në ato zona. Prandaj ka pasur shumë ankesa dhe vrejtje për institucionet e Republikës Kosovës nga faktorë ndërkombëtarë. Ne keni parë që Kosova është akoma në sanksione për shkak të veprimeve të jashtme pikërisht në 4 komuna dhe kujtoj që edhe vizita e NATO-s do të jetë në kuadër të detyrimeve që ka NATO për Kosovën dhe nikosisht do të përcjellë mesazhe të qarta që veprimet tona politike mund të determinojnë zhvillimin të jo sigurisë të cilat më pas do të mund të përdoren nga Rusia dhe Serbia si aleat satelit të saj, të cilët po dëshirojnë që të faktorizohen pikërisht në kuadër të përpjekjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për garantuar siguri dhe aleatëve të saj në Bashkimin Evropian. Zotja Lezi, dhe i pyetja e fundit, sa të përgatitur janë shqiptarët përballë këtyre ndryshimeve të mëdha në skakjerën gjeopolitike botërore dhe a do duhet që Kosova dhe Shqipëria të rrisin nivelin e tyre të armatosjes dhe në një të ardhme të afërt a shikoni ndryshime të kufive apo qoftë edhe një bashkim të Kosovës me Shqipërinë? Ajo që jemi me fat, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një aleancë natyrale me Republikën e Kosovës, është një angazhim serioz i SBA-ve dhe miqve kosovar dhe shqiptar të cilët jetojnë dhe veprojnë një kohë gjatë në SBA, të cilët janë integruar edhe në institucione të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët realisht po bindin edhe këtë administratë që shqiptarët do të jenë faktor të rëndësishëm për të realizuar interesat gjeopolitike të SBA-ve në Kosovë. Në këtë aspekt nuk shoh ndryshim KFB në territor, mund të shoh se ka një seriozitet Shtetet Bashkuara të Amerikës për të bashkuar më shumë manerë, sidomos pas krijimit apo mund të themi ndërtimit të bazës ushtarake në Kuqov. Tani ka një përpjekje për një bazë letare që mendohet që mund të jetë Porto Romano në Shqipëri dhe baza amerikane Bostil janë këto lloj garancish mund të themi të cilat më shumë do t'i duheshin në Republikën e Kosovës. Dhe sa i përket marrëdhënieve mes dy vendeve për të përballur eventualisht me një sfidë,
thënë drejtën nuk ka optimizëm, madje mund të themi që nga dita e anë, sot 50 është kur Kosova dhe Shqipëria kanë vendosur edhe regjimin e kontrollit kufitar, deri para 5 ditësh nuk ka pas kontrolle kufitare, fatkeqësisht kjo po ndodh, nuk kemi një deklaratë zyrtare qoftë nga Tirana, qoftë nga Prishtina, pse e ka vendosur që ky të degradojmë, do të themi, marrëdhënien në aspektin e sigurisë, pse të bën këto kontrolle mes dy vendeve, është një sinjal jo i mirë i marrëdhënieve mes dy vendeve, a ka frikë Shqipëria nga kjo çështje, a është e kundërta të di realisht se çfarë po ndodh me vendosjen e kontrollës kufive mes dy vendeve, dhe është një sinjal jo i mirë se i përket angazhimeve të përbashkëta të sigurisë. Unë kujtoj që Shqipëria ka detyrim kushtetues që të ndërmarrë të gjitha veprimet për të garantuar sigurinë e Republikës Kosovës dhe njëkohësisht Kosova ka detyrim që të bashkërendoj aktivitetet e saj qofshin ushtarake, policore dhe ato të inteligjencës, fillimisht për të siguruar informacione reale për rreziqet që mund të i shfaqen vendin dhe më pas të i konsumojmë këto kampione analizash që mund të vinë nga inteligjenca e përbashkët e dy vendeve. Unë këtë rast kisha inkurajuar dhe kisha ftuar që Shqipëria dhe Kosova të themelojnë një task force përbashkët të inteligjencës, e cila do të grumbullonte ekspert të sigurisë, do të grumbullonte përfaqësues të institucioneve të sigurisë për një periudhë caktuar për të siguruar në kohë reale informacione për rreziqet që mund vinë, të analizohen ato dhe të njëjtat të diskutohen dhe të bashkëorganizohen me faktorë ndërkombëtare posaçërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në luftra fillimisht janë veprimet inteligjente. Ne nuk po shohim një bashkëpunim të Agjencisë Kosovës për Inteligjencë dhe Shishit Shqiptar dhe nuk kemi asnjë sinjal që të njëjtat kanë produkte përbashkëta kombëtare dhe është detyrim, besoni, i dy vendeve, detyrim kombëtar që së shpejti të themelojnë një task force e cila në kohë reale do të kishte informacionet e duhura dhe do të nxjerrte raporte të detajuara për rreziqet, më pas të njëjtat do t'i diskutonte me Homeland Security Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe natën të cilat realisht janë shumë të interesuar për të pasur angazhime të përbashkëta. Kështu do të bëhemi edhe ne faktor të rëndësishëm me informacionet dhe planet që kemi për të parandaluar rrezikun, sepse siguria, ofrimi i sigurisë në rajon dhe tjeri faktor të ofrimit të sigurisë është partneritet, qoftë me NATO dhe SBA, sidomos kur burimet njerëzore e posaçërisht në fushën e inteligjencës janë të paksuara, ka, mund të thënë, sfida në këtë aspekt, dhe pse jo këta burimet njerëzore që ka Shqipëria dhe Kosova, sidomos të ri, të shfrytëzohen për të pasur një task force që do të ishte tjetër dobishme dhe besoj e mjaftueshme apo e nevojshme për të sjellë informacione në kohë reale për zhvillimet që mund të vijnë. Zoti Elezi, unë ju falenderoj që ishit në Agora News. Faleminderit gjithashtu për mundësinë. Të dashur shikues, bashkë do shihemi në intervista të tjera, por mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.